Presidenti i Serbisë ka dalë kundër alternativës europiane dhe shprehur në favor të alternativës ruso-kineze të BRICS. Kjo është një nga ato lloj kthesash të forta që shkaktojnë shok diplomatik dhe tillë duhet konsideruar nga diplomacia e BE-s. Në datën 18 qershor 2023, në një fjalim drejtuar kombit, presidenti Vucic shpalosi alternativën e re të befasishme strategjike të Serbisë për t'u bashkuar BRICS dhe jo BE. Serbisë mund t'i duhet të zgjedhë midis BE-s dhe BRICS. Kjo është çështje së ardhmes me të cilën duhet të përballet vendi ynë, deklaroi Vucic. Ky qëndrim zyrtar i presidentit serb vjen pas një programi dhe konsultimi të gjatë brenda institucioneve serbe dhe politikës së jashtme, dhe del si vendimarrje strategjike e qeverisë dhe shtetit serb për të punuar mbi zbatimin e alternativës së antarësimit në BRICS. Kujtojmë se BRICS është një organizatë ekonomiko-politike e themeluar dhe drejtuar nga Rusia dhe Kina, ku bëjnë pjesë edhe India, Brazili dhe Afrika e Jugut, e cila po përpiqet të bëhet pol botror fuqie si kundërvënie dhe rivalje e BE-s dhe perëndimit.